që mund të përmendet me krenari në muajin e Ramazanit është shërbimi ndaj njerëzve që ndoshta asnjëherë nuk arrin të shikojnë njëri tjetrin. Dhurimi i gjakut është një sakada e madhe, e cila i arrin vetëm atij që ka nevojë. Ky është një shërbim, me anë të së cilit çdo njeri duke shpenzuar rreth 30 minuta nga koha e tij mund të shpëtojë jetën e tre personave. Cili veprim është më i lartë dhe më i pëlqyeshëm se sa shpëtimi i jetës së njerëzve? Për fat keq, statistika tregojnë se me ardhjën e muajit të bekuar të Ramazanit, ulet numri i njerëzve që dhurojnë gjak dhe kjo shpjegohet me dy faktorë. 1. Mendimi se dhurimi i gjakut mund të shkaktojë prishjen e agjërimit. Sipas studimeve të kryera dhe në bazë të dekreteve të disa dietarëve fetar, dhurimi i gjakut me qëllim shpëtimin e jetës së njerëzve, jo vetëm që nuk shkakton prishjen e agjërimit, por konsiderohet edhe si një obligim human dhe fetar. 2. Frika nga dobësimi trupor pas dhurimit të gjakut. Për evitimin e kësaj situate, ata që synojnë të dhurojnë gjak, duhet që një ditë më parë dhe pas dhurimit të gjakut në periudhën mes iftarit dhe syfyrit të konsumojnë shumë lëngje, dhe sidomos pije të ëmbla për të balancuar sasinë e gjakut. Gjithashtu, duke pasur parasysh se uji i trupit të agjëruesit pakësohet në krahasim me gjendje normale, është mirë që nëse synojmë të dhurojmë gjak gjatë syfyrit, të konsumojnë ushqim dhe lëngje në sasi të mjaftueshme dhe në orët e para të ditës të kryhet dhurimi i gjakut ose pas iftarit, me kusht që të konsumohet iftari lehtë. Gjithashtu, ata persona që për arsye të ndryshme mjekësore apo për shkak të udhëtimit nuk mund të agjërojnë, nëse u krijojnë kushtet e përshtatshme, mund të dhurojnë gjak dhe me dhurimin e gjakut të tyre në muajin e bekuar të Ramazanit të rikuperojnë mungesat e dhurimit të gjakut që shkaktohen gjatë ditëve të Ramazanit. Agjërimi tek ata që marrin gjak. Të sëmurëve të cilëve u injektohet gjak nëpër spitale dhe qendra të tjera mjekësore nuk mund të agjërojnë. Këta persona mund të agjërojnë gjatë ditëve që nuk marrin gjak, me kusht që vendimi për këtë të merret nga mjeku. Ju uroj të gëzoni shëndet të plotë.